Ishe gjithë ditën sot? Ku isha në punë, ku të jem? Punë, punë. Natë e ditë që të shohim pak dritë, ç'të bëj? Punë me shokët. Punë me shokët. Me shokët e kam punën, me këtë aty bëjmë mbledhjet, mblidhemi atje. Po këtu në shpi, apo të plasi bomba këtu në shpi? Në shpi, jam me shokët. E punë shpie, në ndihmë për shpi. E, po jam te organizata bazën. Çuni, goca, njëri në futboll. Po, pa ti, futbollist do bëhet çuni, pse s'do bëhet çuni? Kush do t'i, unë do t'i marr ato për ditë. Po pse ti ç'do bësh tërë ditën në shpi? Ti për ditë vetëm me shokët, punë, punë, punë. Normal, se kush i sjell gjërat në shpi? Bizhamet me se i bleve, apo, hajde mo. Bizhame me Swarovski. Unë i shkreti e di ç'më kushtojnë. Po ç'i dua këto bizhame. Ç'i dua, ç'i dua, pse çfarë të duhet ty? Kur ti nuk më jep dashuri mua. Çfarë do t'jap unë? Nuk më jep dashuri. Unë të sjell para, të mjafton do dhe dashuri, e he, krosi në familje. Krosi në familje jam unë, unë, unë përgjigjem, shtyllë e shtëpisë, kolona, unë jam, urdhëro, ja. Këtu, si Prometeu, i lidhur. Më lëre a tani. Ke ankesa ti, ke ankesa. Hajt, fli, natën e mirë, natën e mirë, fli, fli. Secili në punë e vet këtu. Mirë, mirë, mirë. Mirë, fli. Çfarë bën gjithë ditën, Fli, çfarë bën gjithë ditën, punoj gjithë ditën. Janë mbledhjet në organizatën bazë, vazhdojnë deri në 7 të mëngjesit, plane, organizime, devijojnë gjysma. Hajde, më lëre atë. Mbas orës 4, Mbas orës 4, vete te organizata atje. Te kush? Te kush? Nuk t'i them dot të tëra. Do shpëtosh Shqipërinë ti! Po do ta shpëtoj, e, jo po do ta shpëtosh ti me bizhame me Swarovski. Na lëre a tani, kemi hallet e atdheut, do be... Do t'i heq të gjitha. Na, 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 mos hiq, mos hiq. Na, jo, jo, asgjë s'do heqësh. Rri tani se bën ftohtë. Çfarë hoqe? Çfarë hodhe? Po normal. Hodhe Swarovskit? Ke. Je në vete? Po do t'i heq. Dëgjo, s'di sa kam punuar për këto. Ç'janë këto që bën? Dëgjo. Ajde, dëgjo, ajde, ajde, ajde mblidh gjithë rruazat këtu. Maman time mos e zë në gojë, more vesh. Po. Mos zë në gojë maman, po more vesh kaq po të them. Normal, ajo më ka bërë kokën. Ti më hëngre kokën. Mamaja, mamaja, mamaja. Puna, puna, mamaja, mamaja. Po normal, mamaja, pse kush tjetër? Na lëra, ku i hodhe Swarovskit? Mund të më thuash? Ku hodhe, zbrit nga krevati gjej Swarovskit të thash. Nuk më interesojnë ato. Ore, do gjesh këto diamantet që të kam blerë, apo si e ke hallin? Ha? Vetëm tek mamaja e kam. Si vetëm tek mamaja, më bëri kokën, ti po ma ha kokën. Më bëre gjysëm njeriu. Po. Atëherë pse nuk shkon të flesh me maman? Dera, shko hap derën. Ik hap derën, hajde. Këto orë të natës. Mamaja. Mamaja. Mama! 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 Më kap dorën, më kap dorën. Mama! Mama! Më kap dorën. Mama! Më lër të vete mamaja, po më lër mu të vete mamaja. Do më lësh të vete mamaja. Si, le, si hajde këtu, si hajde këtu, ka ardhë mamaja te dera, mo, i bie derës mamaja. Si jemi në shtëpi. Si zëre si jemi, na ka dëgjuar nga jashtë, mo. Jo, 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 Do themi që ka qenë televizori hapur. Ça televizori hapur? Po ka qenë ushtarake, po të them. Do, do, do vi me ndonjë pistolet këtu do na vrasë të dyve. Mamo! Ka frikë nga bubullimat, Laerti mo! Mama erdha, mama! Laerti! Sa ka pa, po, je në tru të kokës, mo. Ku të ri me ty, mo? Po le tani me ty, me, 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 mama, të vi, mama, ku kam gjithë me mama, me shokët kam qenë. Ka ardhë mama nga Greqia, je në tru të kokës, ka ardhë mama nga Athina, dhe unë këtu tani, je mirë, mo, mama, Mama. Laerti mu. Mama. Bo burrë Laerti. Mama, hajde mama. Bo burrë Laerti. Mama, hajde, dëgjo, në këmbë jam, në këmbë jam, në këmbë jam, mama. Më ka marrë malli, mama. Ku e ke Valbonën, Laert? Hajde, që ja, është Valbona e re, është Valbona e re. Ja, lere mama të Hajde, fli bashkë me ne, fli bashkë me ne, fli bashkë me ne. Shti andej, shti andej. Laerti mu. Mama, po lere që dorët mama tani. E tani, po tani. Më lere të fle me maman. Më lere të fle me maman, da, po, fli tani, mos i bëj të ashtu. Se kjo paguan, e, ta dish, ja kaq. Mama Rebeka. Të lutem që mama Rebeka tani ja se mi bëre që erdhe. O sa mirë bëre, o na të do, të do, të do. Që erdhe. Sa mirë bëre që erdhe. Bravo. Ua na kishte marrë ma. Po të duash mama, unë vdes. E nga Greqia. Mjafton të duash mama, po nga Greqia, nga do vite nga Anglia, do vite mama. Po. Sa kohë të zgjati ju dhe ti? Më zgjati shumë, po sa do rrish ti, sa do rrish ti këtu? Është gruaja, sa do rrish? Sa do rrish? Jo, unë gatua, unë gatua. E grua? Kjo është grua. E gruaja, unë jam mamaja. Unë jam gruaja e re. Je grua e re, e re, E re, ja fringo, fringo, e re. Sa, sa, sa. E re, e, sa, sa do rrish ti këtu, sa do rrish ti këtu? Jo, do rri ka, sa do rrish? Jo, na, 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 kam djalë dhe vajzë me këtë. Ke djalë dhe vajzë me këtë? Po se ti mungon, ke vite që ish nga kishe të Elena në Amerikë. Po, po, po. Kam bërë një djalë dhe një vajzë. Sa do rri, sa të thuash ti, sa të thuash. Unë do rri dy ditë më shumë se kjo. Ky është kapedani, ky është kapedani. Kapedani im ky është. Ky është mama. E shikon sa më do. Prandaj, ama di te tani, vazhda, vazhda, vazhda. Di pak te, se s'prekim. flasim dot me dorë se na thua dhunuse. Si di të them, urdhro mama, mama vetëm jo aq fort mama se më iku veshi. Ama bridhu pa u bora aty mos e bridhu. Si urdhron mama, si urdhron. Mama si urdhron, dakor. Mirë, tani mund të shiko, është shumë e thjeshtë. Mm. Ti kape maman kështu, unë e kap maman kështu dhe flem. Ra mama. Ja, çou mama. Mama. Mama ja ka rënë. Mama. Ra mama, ja Vasili ka rënë.